jemi duke pritur vetura me numre 10 që bëhet fjallë për Emin Dubrën, dhe sa vetura me numre 61, e Liri Dontala është këtu pranë. Kjo ka të bëj me klasën e 12 për rotat e përbarme. Për rotat e fundit të kajpare. Dhe ja vjen në skenë edhe vetura me numrin 10, Emin Dubra. Pra për klasën 12 sekonda do të garoj numri 10 dhe numri 61. Numri 61 e kalën në mbrapa numri 10. Do e shojmë kuon e tili. Sa do të ketë? 12 sekunda e 70. Numri si qaj gjere është numri 10 në 12.37 sekunda. Numri 10 e Emin Dubra ka bërë një super kalim duke mpushtur Liri Dontalën me shifrat 12.37 dhe 12.79. Liri Dontalën dhe Bejtullat Berisha me numri 73.